Në Gjirokastër Piro, je në pritje për disa minutash, por duke qenë në një transmitim live që përcjellim çdo gjë në Koreale, sigurisht ja vlen edhe pritja për këto minuta për të përcjellë televizionistëve të gjitha problematikat që ne evidentojmë. Pra, si në rastin konkret në Dervishan. Atëherë, si që thash edhe pak më përpara, është një problematikë e mbartur prej disa vitesh, por që është reflektuar mjaft në ekonomitë vendore të fshatit Dervishan, pasi si rrjedhje e dëmtimit të infrastrukturës rrugore kryesisht të kësaj ure, ka privuar nga punimi i tokave dhe të mbjellave të banorëve të fshatit Dervishan apo dhe më gjerë. Kjo në fakt ka krijuar një ngërç dhe një problematik madhore për banorët e këtij fshati, të cilët janë drejtuar me këtë rast edhe kryeplagut të fshatit Filip Boboli, i cili ky fundit në një deklaratë për Report TV ka shprehur shqetësimin e banorëve, të cilët në shumicën e rasteve ngelen të privuar nga puna e tokave në këtë sezon mbjellësh dhe njëkohësisht bet problematike edhe për kalimin normal jo vetëm të mjeteve të motorizuara, pra që janë për të punuar tokat, por edhe të banorëve të ndryshëm që e frekuentojnë këtë urë. Me lehen tuaj, nëse e keni gati sinkronin e kryeplaku, do doja që të përcillnim atë dhe më pas të riktheshim sipas kohës që ju e keni dispozicion. Po, mirë, falenderit Piro për këtë raportim dhe për këtë pamje, po shohim dhe problematikën pra ku banorët e fshatit Dervishan kanë hasur vështirësi për shkak të problemeve me urën. Mirë, faleminderit, Piro.